fituar punësim për këtë do pa konkurs, për këtë do që mbaron me mesatare mbi 9. Këto japin zgjidhje kërkesave tuaja? Absolutisht nuk japin zgjidhje konkrete. Ato janë po sepse nisim nga pika e parë. Kryeministri tha doja u bëj këto ulje. Për shembull, ju dha u tregua zemërgjër duke ju dhënë edhe studentëve nga me notën deri në 6 ju bënte ulje, të kishin edhe këto, por ishte vetëm për një vit. Nuk ka një plan strategjik afat gjatë. Pra do të thotë që ne në fund qershorit dhe kur të kthehemi në vitin e ardhshëm akademik në tetor, kthehemi përsëri në pikën 0, sepse nuk mban askush garanci që ky lloj pakti do të vazhdojë dhe do të ketë jetë gjatësinë e tyre njësoj. Nuk do të jetë. Tha vetëm për një vit. Vitin tjetër rishikojmë këtë çështje. E dyta, ju kthye buxheti i shtetit nga presidenti. Nuk pati asnjë lloj hapi drejt zgjidhjes konkrete dhe drejt krijimit të besimit tek studentët që do të kishte vërtet një sjellje pozitive për t'i realizuar këto kërkesa, pasi pyetja lind shumë thjesht, ku do t'i gjej kryeministri kur ka hartuar buxhetin dhe nuk e ka bërë atë, ku do dalin këto lek? Këto ose do t'i hiqen një grupimi tjetër të caktuar që i është dhënë deri dije ky lek dhe do të ishte aty edhe ju mos kërkoni një gjë që është e parealizueshme? Jo, absolutisht. Ne jemi shumë konstruktiv dhe mjaftueshëm të pjekur, edhe kemi konsultuar dhe me pedagog dhe me gjithë tjerë. Patjetër që kur themi për 5% të GDP-s, ne nuk e presim që në janar, nuk e pristim që këtë muaj. Patjetër që kjo është progresive dhe do të vijë me afatin. Por kryeministri nuk bën hapa të besueshme. Të them pjesën tjetër, firmosi 11 VKM, firmosi 11, nga këto 11, 5-6 VKM kanë qënë të firmosura në 2015-ën. Ato sot nuk janë zbatuar, a i thjesht ka bërë rikonfirmimin dhe rifirmosin e saj. Më falë, mbajti përgjegjësi njeri për ato VKM-t që nuk ishin miratuar? Për ata studentët që ishin me aftësi të kufizuara që paguanin nga 1 milion e gjysmë lek të vjetra për studentët, a ju kthyen ato lek atyre? Ato dolën, ato u morën poshtë diku, ju ranë në qafatë, kush mbajti përgjegjësi dhe kush na garanton ne se këto 11 VKM që kanë nxjerr zoti kryeministër tani nuk do të zbatohen sërisht. Me kaq shumë thjesht u mbyll. Tha thjesht nuk e dim, ka qenë problemi dikujt, ping pong. Kryeministri ja i thë dekanëve, rektorëve, rektorët ja i thënin topin dikujt tjetër dhe përgjegjësia nuk ngeli askujt. Jo, përgjegjësia ngeli, ministria dha dorëheqje ose u shkarkua më saktë. Kush e kërkoi dorëheqjen e ministrit? Ne nuk kemi dalë për dorëheqjen as të kryeministrit, as të ministrisë së arsimit. Nuk kishte ky plan jon dhe ne nuk është artikuluar që të bjerë. Sigurisht që ka patur një lloj grupimi i caktuar që edhe mund ta kërkonte për shkak se mendonte se nuk po e bënte këtë zgjidhje vetë ministria. Por fakti që ajo pranoi edhe ishte e gjunjëzuar përpara kërkesave të studentëve, kjo tregoi që s'kishte asnjë gjë në dorë ministria. Dhe Këtë nuk arrit ta kuptoj dorë, sepse ju thoni, ne nuk kërkojmë as rëzimin e ministrës, as largimin e saj, jo më të kryeministrit. Dhe ndërkohë ju refuzoni të dialogoni me kryeministrin, ndërkohë që dialog, negociata bëjnë edhe arabët me izraelitët. Më fal, po kalon hapësirë kryeministri për të dialoguar? Çdo lloj dialogu që është bërë në këto 28 vite në Shqipëri është bërë vetëm në interes dhe në kurriz të shqiptarëve. Gjithmonë që kanë hyrë në dialog, gjithmonë që kanë hyrë në negociata, çdo lloj njeriu janë bërë në interesa okulte të secilit në interesat e tjera. Është ngritur një lloj përfaqësie dhe kryeministri ju e keni vënë re, nuk ka dëshmi më të mrekullueshme se vetë kryeministri që ka rënë në Gratskën tonë për të kërkuar dialog, kërkon me insistim duke zaptuar mediat e tij për të bërë pseudo-dialoget dhe ju e keni parë vetë se si është demaskuar nga vetë qytetarët dhe vetë studentët kur ai ka bërë dialogje të shtirura. Fakti që edhe tek universitetet ka dalë zbuluar që ato i kanë patur vetëm dialog dhe ai është marrë individualisht me studentët caktuar, sigurisht që neve nuk kemi asnjëri të kulluar, gjithë kemi problematikat e veta. Por kryeministri këtë mënyrë ka të dialoguarit. Kur të ul në tavolinë gjithmonë o duhet dot që të dalë ai fitimtar, o të kundërta nuk e pranon. Gjithmonë do të gjej të delegjitimoj. Të gjithë kemi neve problematikat tona. Po të ulemi përpara kryeministrit, kryeministri i ka këtë lloj eksperiencash dhe patjetër që
do ta manipuloj këtë gjë. Ne nuk e mbyllim më këtë, nuk pranojmë më karamele për të mbyllur këtë lloj historie. Si mbyllet kjo histori? Kjo histori mbyllet mbas këtij hapi shumë të rëndësishëm që këshillat studentore në Shqipëri kanë marrë një hap shumë të rëndësishëm gjatë pushimeve të vitit të ri, ata janë ulur, kanë punuar për një platformë të qartë për zgjidhjen e problematikës. Nëse kryeministri merr seriozisht këtë lloj platforme që është diskutuar me grupet e interesit, si me pedagogët. Po ja, dërguar ju kryeministrit? Me sa kam informacione, edhe sot është pritur që të merret edhe opinioni i përgjithshëm, pasi është diskutuar njërë mes këshillave drejtuese. Mbrëmë kemi patur një takim më të gjërë, ku